Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Europian, Viola von Kramon, ka thonë se ndaj Serbisë është përgatitur një paket masash si përgjigje ndaj sulmit terrorist në banjës të Zveçanit më 24 shtator. Unë nuk do t'i quaja ende sankcione, sepse ato duhet miratohen nga këshilli, por flasim për masa politike dhe financiare që natyrisht do të dëmtojnë qeverinë e Serbisë, tha von Kramon. Ajo gjithashtu ka theksuar se presidenti serb Aleksandar Vučić duhet që të bashkëpunoj dhe të siguroj një hetim korrekt për sulmin terrorist, ku mbeti i vrarë Eshteri Afrim Bunjaku. Vučić kontrollon shumë çka në Serbi. Vështirë të mendohet se ai nuk kishte dieni se çfarë po ndodhte, përsa i takon blerjes së armatimeve apo organizimit të grupit agresor. Megjithatë, nuk mendoj se Serbia ka interes për një sulm më të madh ushtarak apo për luftë, deklaroi von Kramon. Eurodeputetja nga radhët e të gjelbërve ka potencuar se është me rëndësi që Serbia të nënshkruaj çdo marrëveshje të arritur me Kosovën, ndërsa Prishtina duhet që të siguroj krijimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Ajo ka deklaruar gjithashtu se për çështjet e mbetura pezull në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është në diskutim një propozim i ri. Shumë diplomat, tha ajo, po hartojnë një tjetër propozim se si do të ecet përpara me dialogun, por më shumë detaje nuk mund t'i jap për momentin. Po çfarë ndodhi të dielën e 24 shtatorit? Një grup i armatosur ka sulmuar policinë e Kosovës në banjës të Zveçanit, duke lënë të vrarë Eshterin Afrim Bunjaku. Autoritetet e Kosovës akuzuan drejt për drejt Serbinë se qëndron prapa këtij sulmi terrorist, teksa krye kriminelli Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić, mori përgjegjësin për këtë sulm dhe pas kësaj u arrestua për t'u lënë i lirë 24 orë më pas. Vendet perëndimore përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian e kanë dënuar këtë sulm dhe kanë kërkuar që përgjegjësit të sillen para drejtësisë. Nga ana tjetër, Serbia nuk është distancuar nga sulmi, përkundrazi, ka shpallur ditëzije kombëtare për të nderuar terroristë të vrarë. Përveç kësaj, Beogradi zyrtar pas sulmit terrorist dislokoi një numër të madh të trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën. Ky veprim i Serbisë nxiti reagimin e bashkësisë ndërkombëtare, të cilët kërkuan që menjëherë të zvoglohet numri trupave ushtarake. Pas këtyre thirrjeve të qarta të ndërkombëtarëve, Beogradi njoftoi se ka filluar reduktimi me trupave ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën.